varet, të vendimit që prindje ka marrë dhe në varet që shprindje ka identifiku fëmijën e vetë. Se një tjetër dukuri që na përballë me të është dhe ditë është hajtë se dhe qaj fmi ka folë vonë, doja vetë ka folë vonë, djali agjës vetë ka folë vonë, hajtë se skuadrat që s'po folë se krejt për dinë. Edhe që kjo është një sen që une e ndinë për ditë shmëri teme, dhe me thonë prind vinë me shtjo, po e kom lonë që ka zhvonë se sigurisht unë e komendu që ka me folë se edhe një dojë jemin s'ka folë diren që të moshë. Asë një fmi nuk banë me krasu me kur këndë, edhe mund është me i botë, dhe me thonë që ka une punoj, edhe ju bëja apel krejt prindve që vinë të unë dhe drejtojnë të unë dhe të kolegë të mi, është që sa ma hera që është ma mirë, intervenimi herë shumë është qëllësi se cilit sukses. Minutin që identifikojnë moshën 2 vjetë e gjysë, 3 vjetë që to probleme, ju lutëm drejtojnë të një logoped. Amo, ka raste që fëmiu nuk drejtojnë të logopedit dirin në klasë parë, 5 vjetë, 6 vjetë. Të një shumë afshtirë mund drejta, po? Shumë afshtirë, po. Sa ma shumë që pjeka që ajo e folur të fëmiu, ose një mos aftësi me komuniku të fëmiu, është që është ma afshtirë me intervenu logopedi edhe me pas fëmiu progres. Të një në ngjesë, të më thërë, në plët fusha. Në plët fusha të tjera, po. Edhe në krasim me fëmi tjera dhe në shkollë, të një mundet më nishëm. Në ndërve prim social, dhe me thonë, qaj fëmi minutin që e shë që dikush po e përqesh, ose nuk është të e afru për mënyrën që shfolë, qaj fëmi automatikisht ka me kriju një loj barjerë rrët vetës edhe ka mu mbyllë dhe ka shumë problemi tjera. Dhe që e keni pasë dhe fushë të madhe gjatë studime, jënë profesione që une i shosit të pëndoshme, dhe në fakt jënë të pëndoshme në zveti. Duesh me studiu psikologjin për me konje logopedi mirë. Për me që ta më në qysh me te kalu vështirësit e përdërimit fizikisht të aparatit të folunit, po në anën tjetër është edhe që është e psikike qysh mu përbalu me ato mungesa ose me probleme në të folur.